Më 13 dhjetor, me fillim nga ora 13 në sheshin Skënderbeu në Shkup, do të mbahet protesta në mbështetje të ish krejve të ushtrisë së çmimtar të Kosovës, që po mbahen në Hag. Kryetari i shoqatës së familjeve të dëshmorëve të UÇK-s, Gjavit Jashari, theksoi se protesta në Shkup, ashtu sikurse edhe në vende të tjera, ka qenë thirrje për drejtësi. Qëllimi i joni vetëm është që të kërkojmë drejtësi dhe solidarizohemi me Hashim Thaqin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin, Recep Selimin dhe gjithë të tjerë që pa drejtësisht po mbahen në gjykatën speciale pra në Hag. Duhet ta kuptojnë gjithë opinioni edhe këtu, po gjithandej që ne nuk i thrasim protesta dhe nuk i kemi thirrë asnjëherë që të kundërshtojmë ose kundër drejtësisë. Por protestat tona pikërisht në këtë rast ku po atakohet lufta e shejtë e jona pra ushtria shërimtare e Kosovës, protestat i kena thirrë dhe çdo individ që i përgjigjet kësaj proteste flet në vete dhe kërkon drejtësi. Pra, atje është duke ndodh pa drejtësi dhe në këtë rast. Në rastin e parë kërkohet drejtësi, ndërsa protesta është e orientuar kur atje po ndodh pa drejtësi. Kjo gjykatë është politike dhe qëllim vetëm ka që nuk do të arrijë asnjëherë të barazoj luftën tonë drejt dhe të pastër me gjithë ato që ka bërë ushtria, policia dhe shteti serb në Kosovë. Jashari beson se protesta në Shkup do të jetë masive, prandaj bëri thirrje për pjesëmarrjen e të gjithëve. Ju bëjmë thirrje, i ftojmë gjithë qytetarët pa dallim feje, pa dallim politike, partitë politike, qytetarët, organizatat civile që të vinë në protestë, të shprehim pakënaqësitë tona, të kërkojmë drejtësi dhe protesta të jetë e qetë dhe e dinjitetshme. Dhe besojmë se mas Këshillit Organizativ që protesta do të jetë masive dhe ftesa jonë është pa dallim, i ftojmë të gjithë, kërkojmë kërreret të lirohen, sepse përmes kërrerëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës kjo gjykatë nuk e ka problem vetëm Hashim Thaqin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin e Recep Selimin. Nga Këshilli Organizativ i kësaj proteste u tha se po presin që zyrtarisht të marrin leje për mbajtjen e kësaj proteste, për çka deklaruan se kanë adresuar 2 kërkesa tek organet në Shkup. Protesta në Shkup në mbështetje të ish krejve të UÇK-s, të cilët janë të paraburgosur në Hag, është e 5-ta me radhë. Më 7 gusht të këtij viti është mbajtur protesta e parë në Prishtinë, pastaj në Hag, në Tiranë dhe së fundmi edhe në Strasburg.